Shqipëri prej të arrestuarve për vrasjen e Egli Progës në Pogradec, Denis Meçë u la në qeli, teksa hetohet për vrasje nga pakujdesia, ndërsa tre persona të tjerë për shërngjarje u la në detyrim paraqitje. Motra e viktimës shprehet e irrituar ndaj vendimit të gjykatës dhe akuzën e ngritur e cilëson të padrejtë. Zjarri vijon të djegë parkun kombëtar të Preskës, flakët janë përhapur mbi fshatin Peshkëpi. Mungesa e ndërhyrjes nga ajri me helikopter ka bërë që situata të përkeqësohet për gjatë këtyre 8 ditëve. Euro vijon rënjen duke u raportuar zyrtarisht për herë të parë nga Banka e Shqipërisë poshtë kufirit të 100 lekëve. Moneda europiane sipas ekspertëve është zhvlerësuar sipasojë flukseve të larta hyrëse të turistëve në vend, informalitetit dhe rritjes së investimeve të huaja. Greqia përballet me një situatë të vështirë si pasojë zjarreve. Në Vrilisja, 14 kilometra në veri të Atinës, një grua humbi jetën si pasojë flakëve. Lufta me flakët në periferi të Atinës vijon prej ditësh, ndërsa është urdhëruar evakuimi i banorëve në qytetin Enea Makrit. Ukraina vijon inkursionin e pa precedent në territorin rus, ku sipas shefit të ushtrisë kontrollon një territor prej 1000 km2. Në rajonin e Kurskut janë pushtuar 28 qytete e fshatra, janë vrarë 12 civil dhe janë evakuar mbi 120.000 vet. Shohim tani këto lajme më të zgjeruara. Prokuroria e Korçës e ka cilësuar vrasje nga pakujdesia vdekjen e 42-vjeçarit Egli Proga mbrëmjen e së shtunës së kaluar në Pogradec. Në seancën për vlerësim në masës së sigurisë ndaj autorit të dyshuar, prokuroria ka bërë të ditur akuzën, e cila nuk është pritur mirë nga familjarët të viktimës, që e kanë cilësuar këtë akuzë si vrasje të tretë ndaj familjarit të tyre. Gjykata e Korçës vendosi masat e sigurisë për 4 personat, mes të cilëve dhe autorin e dyshuar të implikuar në vrasjen e 42-vjeçarit Egli Proga, mbrëmjen e së shtunës së kaluar në qytetin e Pogradecit. Për autorin e dyshuar Denis Meçë, gjykata pranoi kërkesën e prokurorisë, duke caktuar masën e sigurisë arrest me burg për akuzën e vrasjes nga pakujdesia. Ndërsa për 3 personat e tjerë, gjykata vendosi detyrim paraqitje, pasi dyshojnë se kanë kryer veprën penale të moskallëzimit të krimit. Ngritja e akuzave dhe masat e sigurisë të vendosura nga gjykata me kërkesën e prokurisë së Korçës kanë ngjallur reagimin e familjarëve të ndjerit, ku e motra deklaroi se me këto veprime drejtësia po e vret për herë të tretë vëllain e saj. Po flisnim për padrejtësi që filloi nga policinë e shtetit, padrejtësia, çdo regjistrim që kanë bërë ata, çdo gjë, akt që kanë sill ata, ka shoqëruar edhe gjykatën në padrejtësi. Janë lënë të lirë të gjithë vrasësit. Po flasim për banda të bëra bashk, po flasim për kam parë skedën e vdekjes dhe është me shënim nga është vrasje. Kur flasim për vrasje, çfarë janë këta të tjerë që lihen me detyrim paraqitje? Po vazhdon të vritet Egli me çdo veprim dhe mosveprim që është duke u kryer. Kjo është vrasje për herë të tretë. Po flasim për një vrasje me dashje, në bashkëpunim, në mas, në njeriu të pafajshëm dhe janë lëshuar tu huliganësh. Kjo është. Sa kaq prokuria e Korçës nuk ka bërë të ditur se mbi ç'prova kanë ngritur akuzën e vrasjes nga pakujdesia ndaj Denis Meçës. Ndërkohë që në momentet e para të kësaj ngjarje të rënd, u ngritën ndyshime që policia e Pogradecit ka tentuar të devijojë dinamikën e ngjarjes, duke orientuar si një vdekje aksidentale nga rrëzimi. Për këtë arsye, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit ka urdhëruar një inspektim në komisariatin e policisë së Pogradecit në lidhje me veprimet e kryera për këtë ngjarje, që nga momenti par i marrjes së njoftimit e deri në arrestimin e personave të dyshuar. Edhe institucioni avokatit të popullit ka njoftuar verifikimin e veprimeve të policisë me qëllim zbardhjen e së vërtetës. Sjerret në malin e that dhe në zonën e mbrojtur të Prespës vijojnë të djegin si përfaqësje të konsiderueshme prej 8 ditësh. Përpjekjet e forcave zjarfikse të bashkive në qarkun e Korçës, së mbështetura nga forcat armatosura dhe banorët e zonës, nuk kanë mundur të frenojnë përparimin e flagëve. Efektivët në terren duhet të udhtojnë 2-3 orë për të mbërritur pranë vatrave të zjarreve, ndërsa tentativat me mjetet dore kanë rezultuar të pasuksesshme. Sipas drejtuesve lokal, ndërhyrja nga ajri shikohet si e vetmja mundësi për të ndaluar përparimin e flagëve drejt zonave me bimësi më të lartë.
Ndërka i zhvatra zjarje janë shfajshur edhe në bashkit e Lushnjes dhe të Selenicës, por falëndërhyrjeve në kohë të reparteve zjarë fikse kanë mundur të vihen në kontrol, ndërsa situata po monitorohet për të parandaluar aktivizimin e vatrave. Autoritetet në Greqi kanë urdhëruar evakuime të reja në qytetin e Neamakrit pranë Athinës, teksa qindra zjarfikës vjojnë betejën me flakët, edhe pse zbutja e erës ka reduktuar intensitetin e zjarrit, paralajmërohet mbi rrezikun e shpërtimeve të reja në vrilisja 14 km në veri të Athinës, një grua humbi jetën si pasojë e flakëve. Greqia vjon luftën me zjarret në periferinë e kryeqytetit Athinë. Edhe pse zbutja e erave dhe përpjekjet e zjarfikësve kanë ndihmuar në reduktimin e intensitetit të tyre. Një urdhër i ri evakuimi u lëshua për qytetin bregdetare të Neamakrit të martën, ndërsa një grua u gjetë e vdekur brenda një dyqani në qytetin e Vrisiljas, 14 km në veri të Athinës. Mijëra njerëz janë evakuar pasi zjarfikësit paralajmëruan se banesat, bizneset dhe shkollat ishin të kërcënuara. Si që pojnë zjarë fiksit në rajonin e Atikës veri lindore, ku bën pjesë edhe Athina, nuk ka më ndonjë front të madh aktiv zjarri. Por megjithatë betejë po vjon me flak të shumta të lokalizuara, kryesisht rreth qytetëve të Maratonës dhe Pentelit. Kushtet për vatra të reja mbeten të rrezikshme për gjatë gjithë javës, thuaj në një deklaratë të kreut të shërbimit zjarë fikës. Mbi 700 zjarë fikës, 199 automjete dhe 34 mjete fluturuese u përfshin në operacionin për shuarjen e flakëve, që shpërthyen fillimisht pas ditën e së dielës 35 km në veri të kryeqytetit. Dy zjarfikës po marrin trajtim për djegjet e shkaktuara gjatë luftës me flakët. Sipas autoriteteve gjatë sahanës, zjarret digjeshin në 40 zona të ndryshme, me flakët që arritën deri në 25 metra lartësi. Imazhet satelitore treguan se një sipërfaqe prej 405 km shkatrori ishte prekur nga zjarri. Më shumë se 23.000 njerëz kanë vdekur në Europë si pasojë e temperaturave përvoluese gjatë vitit 2023, me rajonin jugor që është prekur më rënd. Në këtë përfundim ka arritur një raport i përpiluar nga Instituti për Shëndetin Publik në Barcelonë. Viti kaluar ishte më i nxehtë i regjistruar ndonjëherë, teksa ndryshimet klimatike vijojnë të shkaktojnë rritje të temperaturave. Europianët jetojnë në kontinentin që po ngrohet më shpejt në botë, duke u përballur me rreziqe të shumta nga një nxehtësi ekstrem. Sipas raportit, bilanci i vdekjeve në 2023-shin do të kishte qenë 80% më i lartë pa masat e prezantuara gjatë 20 viteve të fundit për të përshtatur me temperaturat. Mes tyre janë sistemet e paralajmërimit dhe përmirësimet në shëndetësi. Qendra spanjolle e kërkimeve bën me dije se Greqia, Bullgaria, Italia dhe Spanja janë vendet me nivelin më të lartë të vdekjeve si pasojë të nxehtit. Gjatë tre mujorit të dytë të 2024-s, numri i vdekjeve dhe i lindjeve kanë pasur thuajse të njëjtat shifra. Sipas raportit të Instat, erdhën në jetë 5269 bebe dhe humbën jetën 5014 persona. Krahasuar me vitin 2023, lindshmëria ka rënë me 3.4%, ndërsa vdekshmëria është rritur me 1.3%. Në Shqipëri, numri i lindjeve dhe i vdekjeve është thuajse në të njëjtat nivele. Sipas të dhënave të Instat për tremujorin e dytë të vitit 2024, numri i lindjeve arriti në 5269, duke shënuar një rënje me 3.4% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Sa i përket fataliteteve, rezulton se numri i vdekjeve është thuajse në të njëjtat nivele si lindjet, me një shifër prej 5014 jetë të humbura. Raporti sqaron se është shënuar një rritje me 1.3% për vdekshmërinë krahasuar me tremujorin e dytë të 2023-shit. Qarku me numrin më të lartë të lindjeve është Tirana me 2013 lindje, ndërsa qarku me numrin më të ulët është Gjirokastra me 70 të tilla. Gjithmonë më shumë në vend po shtohet numri i familjeve me 1 ose me 2 fëmijë, dhe në këtë ulje të numrit të fëmijëve për familje, faktori kryesor është gjendja ekonomike e vështirë. Kushtet që kanë dhe këtë varfëri nuk ka rjetë ajo që të mbështë shumë fëmijë. Po kjo ndodhë se dhe situata ekonomika nuk është e mirë. Pasë e shumica e rinisë shofin që karierën sotë, se sotë.
Po, që ti mbash mirë, që ti mbash mirë, më shumë se ti nuk mbajnë. Ti veshës, ti aplosor gjitha kushtet, dyfë një mbajnë. Ekspertët thonë se çiftet e reja duhet të kenë mbështetje nga shteti për të planifikuar familje më të mëdha. Për sociologën Eris Dhamo, banesa mund të jetë një ndihmë shumë e mirë për këtë kategori. Kemi mundësi që të lecojmë jetën e prindërve. Si lecojt jetën e prindërve? Elementi parë është aksesi në banesë. Sot është bërë gati e pa mundur të që një çiftëri të aksesoj ose të ketë mundësi me rrogat që merë të shlyjë detyrimet mbi banesën, që është një element domosdoshëm. Sa i përket vdekjeve, shifrat e Instat tregojnë se gjatë kësaj periudhe 8 qarqe të vendit shënojnë ulje, ndërsa 4 qarqe të tjera ka patur më shumë humbje jetet se në tremujorin e 2 të 2023-shit. Euro vjen rënjën duke prekur minimumin historik në shifrën e 99.86 lekëve. Moneda europiane sipas ekspertëve është zhvlerësuar si pasojë flukseve të larta hyrëse të turistëve në vend, informalitetit dhe rritjes së investimeve të huaja. Euro ka prekur minimumin historik gjatë muajit gosht, duke kapur nivelin më të ulët të viteve që lanë pas. Situata e javëve të fundit në tregun e këmbimit valutor është reflektuar edhe në kursin zyrtar të Bankës së Shqipërisë. 1 euro në tregun valutor shqiptar po këmbehet për 99.86 lekë, me një rënje prej 0.15 pikë në fillim të kësaj jave. Krahasuar me një vit më parë është 3.8% me të njëjtën periudhë, kurse krahasuar me vitin 2020, sepse marrim periudhë krahasimi vitin 2020, pasi ka më shumë se 2-3 vite që kursi këmbimit valutar në monedhën euro është nënçmuar dhe mbiçmuar monedha vendase leku. Kemi një rënje prej 20%. Krahasuar me gusht 2023, monedha europiane është vlerësuar me 4 lekë. Shkaqet kryesore që mund të rendisë për këtë zhvlerësim të monedhës europiane janë rekordet e fluksit hyrës të turistëve në 7 muajt e parë të vitit, informaliteti dhe rritja e investimeve të huaja. Një goditje ka pasur edhe turizmi, ku për shkak të shifrave të larta dhe prurjeve të mëdha në monedhën euro janë detyruar që për të mbajtur nivelin e tyre të fitimeve të qëndrueshme të rritin çmime, pikërisht menaxhimi i euros informale do të shkonte drejt një situate më të stabilizuar. Por cilët janë të fituarit dhe të humburit e kësaj betejë të euros me lekun vendas? Përsa i takon në individve, mund të themi që këta të fundit të cilët kanë të ardhurat e tyre mujore në monedhën vendase lek, po përsa i takon kredive hipotekore apo kredive individuale nëse i kanë në monedhën euro, sigurisht që ky zhvlerësim i ka lehtësuar ata në mënyrën e pagesës së përmuajshme të këstit të kredive. Importit dhe shoqërive që merren drejt për drejt me importin kanë një fitim pasi arrin të shesin me çmim më të lartë për shoqëritë importuese. Ata që vazhdimisht kanë kërkuar edhe ndihmë nga qeveria shqiptare janë eksportuesit për shkak të humbjeve që kanë pësuar nga një kynon çmim i monedhës euro. Deri tani Banka Qendrore nuk ka publikuar informacion lidhur me sasinë e blerjeve valutore direkte për të mos lejuar mbiçmimin e mëtejshëm të lekut në kursin e këmbimit. Në ankandet e planifikuara për 2024-ën, Banka e Shqipërisë parashikon të tërheqë nga tregu 250 deri në 330 milion euro. Por e detyruar për të ruajtur stabilitetin makroekonomik financiar ka ndërmarrë këto veprime, por gjithsesi ecin përkrah edhe me normën e inflacionit. Ndërhyrjet e Bankës Qendrore në tregun valutor janë rritur ndjeshëm që pas fillimit të pandemisë. Matej do të ndiqë në Rusia ka gati planin e luftës në rastin e një përballje të drejtë për drejtë me NATO-n si pas dokumenteve sekrete të siguruara nga Financial Times. Moska ka trajnuar njësi të marinës për të goditur me armë bërthamore objektiv në teritorin e NATO-s. Hartat të publikuara nga media tregojnë 32 objektiv të mundshëm në Europë, mes cilëve në Gjermani, Francë, Turqi e Bullgari. Shohim tani këto lajme më të zgjeruara. Ukraina vion inkursionin e paprecedent në territorin rus, ku sipas shefit të ushtrisë kontrollon një territor prej 1000 km2.
Në rajonin e Kurskut janë pushtuar 28 qytete e fshatra, janë evakuar mbi 120.000 vet dhe 12 civil janë vrarë. Zelenski tha se Putin e kishte çuar luftën tek ata dhe tani ishte kthyer mbrapsht. Forcat e Kievit kontrollojnë një territor prej 1000 metra shkatror në Rusi teksa vijojnë inkursionin më të madh ndërkufitar në 2 vite e gjysmë më luftë. Kështu pretendon kreu I forcave të armatosura të Ukrainës Oleksandr Sirski, sipas të cilit ofensiva në rajonin e Kursk po vazhdon 7 ditë pas nisjes. Sirenat e alarmit për sulme ajrore u dëgjua në orët e para të së martës, teksa u paralajmërua për rrezikun e sulmeve me dron. Gjatë ofensivës sonë në rajonin e Kursk, kemi arritur të marrim nën kontroll 1000 km katror territor. Njësi tona po vazhdojnë të përmbushin detyrat e caktuara. Praktikisht ka betejë përgjatë të gjithë frontit. Situata është nën kontrollin tonë. Presidenti I Ukrainës Volodymyr Zelenski tha në një mesazh gjatë mbrëmjes se Rusia e kishte çuar luftën tek të tjerët dhe tani ajo po I kthej mbrapsht në shtëpi. Është plotësisht e justifikuar të shkatrosh terroristët rusë kudo që ndodhen dhe nga kundërmarrin sulmet. Ne mendojmë se kjo do të na afrojë më shumë tek paqja. Rusia duhet detyruar të pranojë paqen, veçanërisht nëse Putin është kaq I vendosur të luftojë. Por presidenti rus Vladimir Putin e cilësoi ofensivën si një provokim madhor dhe urdhëroi forcat ruse të dëbojnë armikun nga territori I vet. Mbi 120.000 persona janë evakuar nga rajoni I Kurskut e 59.000 të tjerë janë urdhëruar të bëjnë të njëjtën gjë. Evakuime ka pasur edhe në rajonin e afërt të Belgorod. Sipas guvernatorit të Kursk, 28 fshatra në zonë kanë rënë duart e forcave të Kievit, 12 civil janë vrarë dhe situata mbetet e vështirë. Inkursioni pa precedent I trupave të Kievit nisi të martën, me përfshirjen e mira ushtarëve që siç thuhet kanë avancuar 30 kilometra në brendësi të Rusisë. Rusia ka gati planin e luftës në rastin e një përballje të drejtë për drejtë me NATO-n, sipas dokumenteve sekrete siguruara nga Financial Times, Moskva ka trajnuar njësi të marinës për të goditur me armë bërthamore objektiv në territorin e NATO-s. Harta të publikuara nga media tregojnë 32 objektiv të mundshëm në Europë, mes cilëve në Gjermani, Francë, Turqi e Bullgari. Marina ruse ka trajnuar disa njësi të saj të pajisura me raketa që mbajnë testata bërthamore. Të godasin objektiv në brendësi të kufive europian. Planet e sulmit janë të parashikuara në rastin e një konflikti të drejtë për drejtë me NATO-n. Është britanike Financial Times që e zbulon diçka të tillë. Media thotë se ka siguruar dokumente sekrete nga ato që I përkufizon si burime perëndimore dhe tregon harta ku shënohen disa prej objektivëve të mundshëm të Rusisë për të goditur me armë bërthamore. Dokumentet tregojnë se Moskva parashikon të sulmojë shumë më thellë se sa vendet e NATO-s në kufi me të, në rast se një përballje të hapur me botën perëndimore. Harta tregojnë 32 objektiv të mundshëm në kontinentin e vjetër, mes tyre baza në Bregdetin perëndimor francez, baza në Britaninë e Madhe, portë ushtarake në vendet baltike, qendra të NATO-s në Gjermani apo zonat e Bergen në Norvegji. Koncepti I luftës që qëndron pas këtyre dokumenteve sipas ekspertit Jeffrey Lewis, I cituar nga Financial Times, është ai një lufte totale. Sipas për llogaritjeve të NATO-s, vendet aleate kanë më pak se 5% të kapaciteteve të nevojshme të mbrojtjes ajrore. Për të mbrojtur ka unë lindor të aleancës nga një sulm rus. Dokumentet të shpjegojnë se manovrueshmëria e madhe e marinës ruse e lejon të ndërmarë sulme të befta parandaluese nga disa drejtime. Plani tregon gjithashtu se si Rusia lë të hapur mundësi në armatimit me testata bërthamore të raketave të ngarkuara në anije, një karakteristik që si pas ekspertëve ekspozon rreziku në një përshkallëzimi dhe incidenti. Izraeli dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë në gatishmëri të lartë, teksa sulmi I paralajmëruar nga Irani pritet të ndodhë këtë javë. Teherani refuzoi thirrjet e tre shteteve europiane për të treguar përmbajtje, ndërsa Izraeli zotohet se do të kundërpërgjigjet fort edhe në rastin se sulmi iranian nuk do të shkaktoj viktima. Diplomacia e ethshme e perëndimit duket se nuk do të ndalë Iranin të vënë zbatim hakmarrjen e planifikuar. Pas vrasjes së liderit politik të Hamasit Ismail Haniyeh,
Sipas shtëpisë së bardhë, një sulm nga Teherani apo milicitë e mbështetura prej tij në rajon mund të ndodhë që këtë javë. Pohimi konfirmon deklaratat e qeverisë izraelite që më herët tha se kishte shumë gjasë që sulmi të ndodhte shpejt. Duhet të jemi të përgatitur për ato që mund të jenë një seri e konsiderueshme sulmesh. Për këtë arsye, kemi shtuar praninë dhe kapacitetet tona në rajon në vetëm pak ditë. Përmes një deklarate të përbashkët, Franca, Gjermania dhe Britania e Madhe i bën thirrje Iranit të përmbahet dhe të heqë dorë nga sulmet kundër Izraelit, por Irani refuzoi të bindej kërkesës e europianëve, duke i kritikuar për mungesë të logjikës politike dhe rënien në kontradikt me parimet e ligjit ndërkombëtar. Pas një kundërshtim ndaj krimeve të regjimit sionist, deklarata e tre vendeve europiane i kërkon me paturpësi Teheranit të mos i përgjigjet shkeljes së sovranitetit dhe integritetit të tij territorial. E ndërsa Irani duket i vendosur të mos të rriqet, as Izraeli nuk ka ndërmend ta bëj. Radio ushtrisë pretendon se vendi u ka dërguar një mesazh Shteteve të Bashkuara dhe disa vendeve europiane për t'ia bërë të qartë se çdo sulm i të drejtë për drejtë nga ana e Iranit do t'i përgjigjet me një sulm në territorin iranian. Burime jo zyrtare theksojnë se Tel Avivi ka sqaruar se është i vendosur të godasë Teheranin, edhe nëse sulmet iraniane nuk do të shkaktojnë viktima. Mesazhi synon të ndalë presionin e komunitetit ndërkombëtar që të mos i kundërpërgjigjet me fortë sulmit iranian. Sulmi Iranit kundër Izraelit mund të parandalohet nëse Hamasi dhe Tel Avivi arrinë një marrëveshje për armë pushim. Zyrtarë të lartë të Hamasit kanë kërkuar ndalim të luftës nga Izraeli dhe një armë pushim në Rripin e Gazës, duke pa pranuar pikërisht nga Netanyahu, i cili është i vendosur për shfarosje të plot të Hamasit. Vetëm një marrëveshje armë pushimi në Gaza midis Izraelit dhe Hamasit do të pengonte Iranin nga hakmarrja për një sulm të drejtë për drejtë kundër Izraelit. Lajmi është bërë i ditur nga agjencia lajmeve Reuters, e cila citon tre zyrtarë të lartë iranian. Irani së bashku me aleatët si Hezbollahu do të fillojnë një sulm të drejtë për drejtë nëse bisedimet në Gaza dështojnë, ose nëse ai mendon se Izraeli po zvarrit negociatat. Burimet nuk thanë se sa kohë Irani do të lejonte përparimin e bisedimeve përpara se të përgjigjej. Një zyrtar i lartë i Hamasit ta përmendja arabe se lideri i ri i Hamasit Yahya Sinwar dëshiron të ndaloj luftën dhe të arrijë një armë pushim në Rripin e Gazës. Hamasi fajson Izraelin se po e pengon këtë marrëveshje. Sinuar mbështet armë pushimin, por duhet që forcat ushtarake të Izraelit të tërhiqen nga Rripi i Gazës. Ai dëshiron kthimin e refugjatëve dhe rindërtimin e Gazës, citohet të kenë thënë zyrtar të lartë të Hamasit për mediat arabe. SBA ka bërë të ditur se bisedimet e paqes të planifikuara për të njëjtën të zhvillohen siç ishte planifikuar dhe se një marrëveshje armë pushimi është ende e mundur. Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken do të niset për diskutime në Katar, Egjipt dhe Izrael. Ndërkohë, sulmet ajrore izraelite vran 19 palestinezë në Rripin Qendror dhe Jugor të Gazës gjatë 24 orëve të fundit, kanë bërë të ditur mjekët në Rripin e Gazës. Një sulm vrau 6 persona duke përfshirë një nën dhe foshnjat e saj binjake, ndërsa 7 palestinezë të tjerë u vran në një sulm në një shtëpi në kampin Al-Burej. FBI amerikane ka arritur të zbuloj tentativat e qeverisë Iranit për të hakeruar fushatën elektorale të Donald Trump dhe Joe Biden për para se këj fundi të largohen nga gara presidenciale. Lajmi është konfirmuar nga media amerikane Washington Post. Ka qenë Microsoft që ka njoftuar stafet elektorale të Trump dhe Biden. Nga ana e tij, Irani ka mohuar këto akuza. Fushata elektorale Donald Trump është hakeruar nga hakerët iranian. Këtë fakt e ka bërë të ditur FBI amerikane, sipas një raporti të cituar nga media amerikane Washington Post. Ish-presidenti Donald Trump tha të shtunën se Microsofti kishte informuar stafin elektoral të tij se Irani ishte hakeruar një nga faqet e tij të internetit. Trump tha se Irani ishte në gjendje të merrte vetëm informacionet e disponueshme publikisht. FBI po heton gjithashtu një tjetër hakerim, e cila ka pasur në qendër të saj fushatën elektorale të presidentit amerikan Joe Biden dhe zëvendëspresidentes Kamala Harris. FBI filloi hetimin në muajin qershor, kur Biden ishte ende kandidat për president, duke dyshuar se Irani qëndronte pas përpjekjeve për të vjedhur të dhëna nga të dy fushatat presidenciale amerikane, citon Washington Post. Nga ana e saj, qeveria iraniane ka mohuar vazhdimisht se qëndron prapa hakerimit të fushatës elektorale të Donald Trump. Stafi elektoral i kandidatit republikan ka dhënë në duke një raport nga studios të Microsoft që tregoni se hakrat e lidhur me qeverinë iraniane u përpoqën të deportonin në llogarinë e një zyrtari të lartë në një fushatë presidenciale të SBA-s në qershor.
Raporti shtoi se hakerët morën një llogari që i përkiste një ish këshilltari politik dhe më pas e përdorën atë për të goditur publikisht zyrtarin. Ai nuk dha detaje të mëtejshme mbi identitetin e objektivave. Hetimi i FBI ngre rrezikun si përgarën presidenciale, tashmë të mbushur me akuza dhe mashtrime dhe ndërhyrje në zgjedhje, ashtu dhe për besueshmërinë e qeverisë për të siguruar zgjedhje të ndershme. Anteo Osman Lari dhe Franz Lala janë dy futbolistët më të rinj të Partizanit. Lajmin e ka zyrtarizuar klubi i Kush me anë të një postimi, ku njoftoi se ka arritur marrëveshjen me dy lojtarët. Si Osman Lari, ashtu edhe Lala kanë qenë edhe më parë pjesë e kryeqytetasve dhe pas eksperiencave që morën në klubet e tjera të superiores, rikthehen në shtëpinë e Kushe. Sezonin e kaluar, Osman Lari ishte pjesë e Erzenit, ndërsa Lala vjen nga Kuksi. Dy mbrojtësit mund të jenë një alternativë e mirë në prapa vi, edhe për vijën e parë dhe për javën e parë të sezonit. Partizani luan ndaj Vllaznisë të hënën në orën 20 në arenën e Demave. Aston Villa ofron 19 milion euro për Ernest Mulchen. Sulmuesi i kombëtares shqiptare prej kohësh është në radarët e klubit anglez, ndërsa këta të fundit kanë gati edhe kontratën 4 vjeçare me një pagë prej 2.5 milion eurosh në sezon. Ernest Muçi vjen të mbetet një nga emrat më të spikatur në merkaton e Aston Villës. Sulmuesi shqiptar i cili vetëm 6 muaj më parë u transferua tek Beşiktaşi ka bërë që interesi për të mos jetë vetëm në Turqi, por edhe në klubet më të mëdha angleze. Mediat në Turqi janë të sigurt se Muçi ka gjetur një akord paraprak me Aston Villën. Ndërsa tani kanë mbetur dhe detajet e fundit që marrëveshja të finalizohet. Klubi anglez ka ofruar 19 milion euro për kartonin e 23 vjeçarit, me 15 milion euro direkte dhe 4 milion të tjera në formë bonusesh. Ndërkohë Muçi do të firmosë një kontratë 4 vjeçare me Aston Villën, ndërsa paga vjetore do të jetë 2.5 milion euro në sezon. Marrëveshja duket drejt finalizimit, kjo edhe për faktin se trajneri i Beşiktaşit nuk e ka preferuar shqiptarin në ndeshjet e para të sezonit, ndaj Galatasarayt në Supercup dhe Samsunsporit në kampionat, duke aktivizuar në vendin e tij sulmuesin Rafa Silva. Mungesa hapësirave te klubi turk mund t'ia bëjë më të lehtë transferimin Ernest Muçit në Angli. Kur ishte pjesë e Legia së Varshavës në Poloni, Muçi realizoi 3 gola në 2 ndeshje kundër Aston Villës në grupet e Conference League. Njëri prej tyre mori dhe jehon në mediat ndërkombëtare për klasin e treguar nga lojtari 23 vjeçar. Informative vetëm pas pak dhe emisir shbash në avisot.
është vendi ku fjala ka liri. Aty ku zëri dëgjohet dhe veprimi nuk ka kufi. Sepse gazetaria që ne bëjmë është pasioni i mendimit pa agendë për të treguar të vërtetën. Të vërtetën përmes fakteve, pa kompromis, pa interferencë. Autoblinda të policisë së Kosovës. Këto janë fytyrat që ju shihni. Zëri që dëgjoni. Unë jam Ervin Koçi. Unë jam Rosalba Beto. Unë jam Armand Bajrami. Unë jam Ornella Joti. Kjo është pjesa e dukshme e një armante profesionistësh të përkushtuar. Arbëresh të cilët kanë ruajtur traditat. Dhe ky është një mision që shet drejt së ardhmes. Udhëhequr nga kureshtja dhe besimi. Për ta treguar me vërtetësi realitetin ku jetojmë.